Out, guys! Toka dridhet sërish në Nepal. Një tjetër tërmet, kësaj here me magnitud 6.7 goditi vendin këtë të diel, një dit pas tërmeti që mori jetën mbi 2.000 personave, më shkatrimtari në 80 vitet e fundit. Lëkundjet e fuqishme undije në Nepal, Indi dhe Bangladesh. Dëmet e shkaktuara janë ende të paqarta. Epiqendra e tërmetit ishte 60 km në lindje të kryeqytetit Katmandu. Njerëzit të përfshirë nga paniku dolën nga banesat, duke thirrur dhe vrapuan në rrugë. Po kështu raportuan rënë një orteqe shpranë Everestit, në kampin bazë të tij, ku një ditë më parë gjetën vdekjen 18 alpinist, mes të cilëve edhe themeluesi i Google Adventure, Dan Fredenburg. Helikopterë të shumtë evakuan rreth 100 persona. Forca goditëse ishte e madhe, pasi përveç dëborës u rrëzuan edhe shkëmbinj që shkatruan tendat. Ndërkaq situata në vend mbetet dramatike, pas tërmetit që plagosi më shumë se 5000 njerëz dhe shkatroi ndërtesa historike dhe tempu qindra vjeçar. Kërkimet vazhdojnë dhe trupat e shpëtimit, po përdorin edhe duart për të nxjerrë personat e gjallë nga rënojat. Bilanci i viktimave pritet të jetë më i madh, pasi hyrja e trupave të shpëtimit ka qenë e pamundur në një numër të madh fshatrash të thellë, e pasi shumë rrugë në zonat malore janë shkatruar ose bllokuar nga rrëshqitjet e tokës. Të mbijetuarit e kaluan natën në rruga pa automjete, për shkak të frikës nga lëkundjet. Sipas zyrës së OKB-s në Katmandu, rreth 6.6 milion njerëz janë prekur nga tërmeti. Shumë vende dhe organizata bamirëse kanë ofruar ndihmë për përballimin e situatës, veçanërisht Shtetet e Bashkuara dhe Kina, që kanë dërguar skuadra kërkim shpëtimi.